Jom kom flajtën, i kom një qato lesh. Qatë leshin, më thash, hajt dalë të qyrë që ka, janë i se leu pa për s'ket ke, thash dhe leu pa është në leu të ushtu. E kër ka hino, se kom po derën që, veç derën që e le poshtë, por se kom po që o dikush mrena. E me ka hi në të në shtallë, s'kom di që të veç kom ka ra që një grësht që shkon i maskum, që të shkon, dy ishin ka masahi aty me atë lopën, si kom po ashtu, kom tentu mas tyne kom ha, ka të njaj 10 minuta i na shty me ta, diku të e kopa një tyme, kështu thash të zafej të bi ka shpia kënej, erdhë më sëlmoj tani frikë, më ra, frikë që më mbyll, se u lodhën mashallah ata dhe vetë, tre persone që kom të maskun, të armatosën, po me armë nuk kanë gjuhë. Armë të patën, që i bili tjetër keme lopë që më keme ngre lopën të poshtë, ajo kish një armë, po ata shake pushka, kallasha, që s'mesha me vrej natën. Deri gjys njëve, deri ka një, deri ka 10, 1 që ashtu me ta jam shty. Po, policia si këna thirë për mrena 5 minuta kanë arrit të në vend ngjarjes. Kanë të jem dalë erdhën për mi 20 polic, erdhën tani u çkepën da ne, erdhën pi Vushtrri, Mitrovice, tani dënë anej pi rrugës Puntimit që na bjen që mi u dalë kështu në prit, po s'ke farë gjyme nuk zatetën këtë punë.